Jam vend djenit vendimit gjyqësor. Vendimi gjyqësor është marrë para shumë vitesh. Realisht ai ka qenë akuzuar dhe dënuar për heqjet paligjshme të lirisë dhe për rraje bashkë me një person tjetër, pra kanë qenë dy bashkëpunëtorë. Besoj që nga ajo kohë, që nga 2006 në mos gaboj, dhe deri më sot kanë kaluar vite. Kështu që por me sa jam në dieni nga ana e policisë ka qenë në listën e personave problematik. Edhe inspektorët e zonës e kanë pas vazhdimisht në mbikëqyrje të vazhdueshme, duke marrë kontakte në ditë të caktuara me të etj., por ndoshta gjitha këto nuk mundën që ta ndalonin këtë ngjarje dhe siç e thash, një mendje normale nuk mund ta imagjinonte që pa një motiv, pa një arsye, aq më tepër kur familjarët e djalit her pas here mundoheshin që edhe ta ndihmonin, edhe ta trajtonin edhe me ushqime etj., dhe ti bësh këtë gjë, domethënë nuk ka fjalë, nuk ke çfarë thua për një rast të tillë. Në dienin tuaj ka qenë i dhunshëm problematik në zonë jo, kanal në një ankesa jo, në bashkinë e Fierit nga jo, komshitë jo, e ti? Jo, ne si bashkinë nuk kemi pas asnjë informacion të tillë. Dhe me sa u interesova, edhe në polici nuk ka pas në fakt probleme të tilla, por sigurisht policia ka pas kontingjentin e vet për shkak të asaj ngjarje që jemi duke diskutuar të gjithë dhe vazhdimisht është munduar që ta mbajë në mbikëqyrje dhe në kontakt të vazhdueshëm.